mendon se organet e drejtësisë që neve kemi spaku këto, të fusim bukë qeveritarë shqiptarë. Po patjetër se ne jemi një vend i dashur, ne nuk jemi një vend komandohet nga parlamenti. Ne komandohemi në Bruxelles. Një vendit pa drejt kundër shpirtit të brendshëm. Patjetër. Prit, prit, se nuk është... E dënuan aqë rëndë. Prit, se s'ka mbaruar akoma, prit, se s'ka mbaruar e histori. Mos këthemi ke kjo. Unë mendoj që spaku një dhe reforma Merkel, jo reforma zgjedhore. Reforma Merkel mund të ashpëtoj këtë vënd. Në qovë se këto nuk bënë, kjo është një vënd pashpres. Kjo po e them, kjo vënd nuk ndreqet, as po t'ullën partit, dhe bëhet më keqë akoma, po t'ullën partit. Dakord.